Mirë, jemi rikthyer pas hapësirës publicitare, sigurisht pasi keni ndjekur edhe ofertën e radhës nga Bisi TV, Dori ka sjell ofertën e radhës, besoj t'ju ketë pëlqyer edhe të keni telefonuar. Ndërkohë, në këtë moment ne jemi bashkë me zonjën Vjollca sërish për pjesën e dytë të programit, për pjesën e dytë të gatimit. Sigurisht do bëjmë një rezume të shpejt duke parë të grafikën të recetës së parë që kemi realizuar me zonjën Vjollca, pra gjyveshit me makarona, ja ti ke keni edhe recetën. Duhet 500 gram mish për këtë recetë, duhen gjithashtu 3 lugë gjelle vajulliri, 2 qep mesatare, 3 kokra domate, krip, piper i zi, gjethe dafine, 1 lugë gjelle gjalp, 250 gram makarona elb dhe 1 liter uj. Të gjitha këto ne kemi vendosur tashmë në furë dhe janë duke bërë, si është ajo? Luku, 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 luku. Është duke u zirë dhe është mirë. Pak shumë mirë. 30 minuta afërsisht do ta lëmë. Ndërkohë, tani do të realizojmë recetën e dytë, që zonja Vjollca ka përzgjedhur. Tam, siç tham dhe ke pjesa e parë, që për të bërë një tost të thjesht, nuk është as pak vështirë, mjafton që ju në shtëpinë tuaj të keni nga një pako të tillë, ku është dhe proshuta, është dhe djathi. Edhe djathi, sigurisht. Tani ti hapun këto? Po. Sepse... Marim fet buk. Të keni buk tosti, akoma dhe më mirë, po edhe buka, shkëllqyshëm e bëjmë dhe më bukë në shpisë. Tani si presu në mes, sa ndim se janë këto paketime të lloj forme të zgjidhin shumë punë. Jo të zgjidhin punë, po këto janë të domosdoshme të kesh frigorifer. Jo, jo, pa tjetër, pa kur shkon në supermarket i thua, më bëj kaq feta, djath, kaq feta, salam, ja, ti ke gjetë kaq për të fiksin. Ma dita të regon këtu dhe në kopertin që si mund të veprosh për të bërë një tost të zakonshëm. Mjafton të keni një salam, një gjethë salate. Shumë e thjeshtë. Keni një fe domate, mund të shtoni kastravec, keni domate, vini kastravecin, dhe djathin, proshutën, bashkoj bashkë, vendosin në një thekse tost, dhe maroj filmin. Dhe maroj mabe e vinë. Unë do të regoj një variant tjetër, për ata që nuk e kanë të... Tostierin. Po, sigurisht, fëtoti ka filluar, në mëgjesi jemi shumë fëtot. Po, dhe ndarë. Pavarësisht se s'ka ardha i dimri a cartë, dhe një qik kalori më shumë për të rezistuar të fëtotin duhet. Nuk do s'tapon kishë fare. Asho si shtemi në verë që duhet pim shumë uj, a i uj shkon në 1 litër e gjysë të një në ditë, por ushimet janë pak sa, sikur edhe vetë stinët ne në treg në japin ushime, pataten, e ka menduar natyra mi. E pra, kështu që. Oke, tani, si do veprojmë? E para njerë do shohim grafikën. Do shohim ato qëfar duhet për të realizuar të recetë. Po grafikën mund të shikojmë dhe gjatë kohës që unë filloj skuqë. Vazhdo skuqë. He pra, unë po marë fillimin, vazhdo 4 feta buk me që doli grafikën. 4 feta buk, 4 feta proshut, 4 feta djathë që shkrin, 2 vez, peksi madhe ose buke thërmuar, krip dhe piper i zi, për të bërë tostin e skuqën me djathë dhe proshut. Na këtë një studio. Tani. Ja. Bile këto fetat janë feta tamam për tostën, sepse... Po, janë për 7 rapat. Kështu që na te prun dhe i qik proshut. Po ja gjejmë vëndin. Ja gjejmë, sigurisht ja gjejmë vëndin. Ne qa si gjejmë vëndin? Vendosim fetën e proshutës, edhe një fetë dupë. Po? Djath, po djathin s'ma hapëri ma. Po jo, ja një sekundë. E kam hapur. Shumë bukur. Të të ndjerë një... Po, një fetë djath. Një fetë djath. Bravo, ja dhe fetën e djathit, që resisht. Qa ndime që nga ka dhënë kompania fix dhe falenderojmë shumë për këtë. Vendosim dhe një fetë bukë. Dhe këtë mund t'alë bëjmë kështu, po mund t'i presim edhe në tre kënçë, në tre kënçë atë t'ju, për të qënë më komodë, kuri, se është ndryshë është të bashkë një fetë bukë një disë njerëzë, kur hamë gjesë, ndryshë është të marësh këtë fetë, që është sigurisht edhe më... është pak më... Nda që lujemi, nda që nëse lujemi me mjellë. Por, kure lujemi me mjellë dhe vazhdojmë këtej, të gjithë produktet brënda, rinë të buta dhe nuk thithin në ndyrë. Ta ndezim sobën për tiganin e? Po, pa tjetër. Ta vendosë këtu? Po. E shkundim në maksimuma, tani e kalojmë në vezë. Dhe unë kam hedhur pak krip me piper këtu, pak këtu dhe pak këtu. Pra, sasia që duhet përdorur për këtë, unë e hedhë në tre vënde. Dhe këto si dalin si petula. Dalin shumë. Dalin të mrekullueshme. Skuqen e bën. Tani e vendosim këtu, marim dhe këtë tjetërën. Po. Shumë fare pak, ëh? Plaske mjeli shumë pak. Ja. Dhe të shikoni ju që nga temperatura, kur të shkrija i djathi. Që bëhet shtyuthemi. Tani, kjo është pjesa, jam siguro që gjyshet,
Ato gocat e reja nuk po shohin shumë me kërshëri, po. Po ta shijojnë, flasin pas e bashkë. Gocat e reja. Ndërsa gjyshet, me siguri e shohin tani këtë recetë dhe thonë, nesër t'ja bëjnë nipit dhe mbesës për në? Për në shkollë. Për në shkollë. Pa tjetër, është shumë e thjeshtë, është shumë praktike. Shumë e thjeshtë. Këtu hidh një pikë vaj. Ok. Një pikë vaj. Një pikë me tënden. E di unë. Një pikë me tënden. Mjaftën. Mund t'as kush një dhe me gjallë, për? Po. Ok, po. Mendoj që kam mjaftushëm kalori. Dhe, ja. Iku kjo variant. Ka variant tjetër? Po ti më pyte në qik më përpara. Jo, unë të pyta, po... E unë së të ktheva përgjigje se u morë... Si thonë, sot të rritë male sin. Sin? Sin. Ja, përshka këtu WhatsApp-it. Okej, tani... E pepës po përgjigje. Shumë bukur, më silë qik rolonin ti mua. Rolonin? Po. Okej. Ta provoj qik të ndyrën? Bravo, gati është. Tani vendosim këto. Të të bëj pak letër gati. Letë në do ma vësh në pjatë, a? Po, pa tjetër. Shumë. Te ka jo pjatë, pa të marrë pjatë tjetër? Nga të të bugra që të përqenë ty. Në me mërë një pjatë madhe, 4 ore. 4 ore, të madhe. Po. Atër të marrë një nga këto ati poshtë. Po, si të duash ti. Dhe këto të duat kënë shumë këtu, a? Vëri, se është pak e lagure, se sa e vurëm. Vëri letën të një ashe. Këtë. Kja bëjmë Ja, të kemë dhe këtë. Dhe ullim fare pak temperaturën këtu. Aha. Këto bëjnë krokante. Shumë të mija dhe darin këto. Ase vëndushim këtë punë. I do shkrujë tjati brënda. Ja, gati. Kështë shumë të drejtë, në pak. Janë vërtet toste, po në qenë si betula pas i skuqen. Po, është vërtet. I rëtullojmë këshuon që të thithet vaj, e? Po. Ja, dhe këtë tjetërën këte. Ja, iku vaj, s'ka më vaj. Tani bëjmë një variant tjetër që mund t'a përdorim në një dit në shtëpi. Kur kemi nge? Kur kemi nge. Dhe kur duham të pasurojmë tavolinën. Heqim koret. Po si heqim koret, shife? Të hulla fare. Si letër cigare, e? Po. Pak fare. Ha, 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 ha. Më të marrësh me djathë, më të marrësh me... Shishi si ka hequr copat, andej. Më së tregoj gjitha. I fshek këtë pas konantit. Urdro. Ta provojmë njëse, edhe më të nga qajtë, të? Po që më së nga qajtë, gjithmonë, do t'i bini qikë si me oglagi, me rolon, kësaj fetës e bukës. E, po në ngjeshit ajo pasaj. Po se ngjeshit edhe në ndimon. Në këtë formë, aq më tepër kur flasën, unë përfituroj që si kur ju keni bukë në shpi, që edhe mund tjetë... Kjo është edhe një recetë recikluse, që buka në shpi mund tjetë një buken, këto i vem këtu ne, që t'i shohin gjithë mileti, se harrojnë pasaj. Tani e bëjmë një qik të buken kështu, edhe pak, edhe këtë tjetërë, dhe kur një qeshet, është shumë mirë se nuk në qahet. Se kam hequr mirë këtë, koren kësaj. I gati, mi ka bërë bukët gati, se nuk i dalin këto, që me njëherë të hajë salami me djatë këshu. Ti bëjë këshu shpetë shpetë. Bravo. Me njëherë, tak, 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 tak. Tani, marim për sëri dy feta proshut, shisa thjesht që dalin, nëshi. E diti që ato që i blejmë neve ndo njëherë, se këto i kanë rënë në të njerëzit dhe kur shkonë në supermarket, i gjenë dhe si gjenë. Po, jo, normale. Kur i marun që i vendosë në njëherë në kuti, ato më në gjitë e një sikletë që të themë. Kur se kështu shi sa komodë që i merë. Kur dra. Këto i shpjese Elbanit. Një apo dy? Jo, një. Një është mjaftushëm. Jo, një edhe për këtu. Tash se më pyte për... Ja dhe një tjetër këtu. Shumë bukur. Vajnë e kam larguar, nuk është në temperaturë. Dhe tani i marrë dhe i bëj kështu.
Le të qajet një qik, s'ka problem. Ja. Ta vendos vajnë, tani? Një stikadent, diti ku kemi në? Stikadent. Kruet se dhëmbësh. Po. Do t'a gjej. Ja, ku janë. Shumë bukur. Gjithmonë, gjithmonë, edhe kur ta skuqim, pjesa e mbylljes do t'jetë nga poshtë. Asur që si që kemi thonë, kur kemi bërë role me kungull, role me patlëgjan, kur kemi bërë edhe... Për t'u fiksuar për gjithçka që bëhet role, ajo pjesa e mbylljes vendoset në fund. Sigurisht, se nëse është sipër dhe në kontakt me temperaturën, si në furë, si në tigan, ajo fillon e përvishet. Tani do të vendosë. Vendosë, e? Vajnë. E lëmë një qikë shumë, me qëllim që të përthiti vezën, edhe që është pjesa e poshtme. Do të ngjyrë mirë kjo pjesa që më ka dalë djathi, se më delë djathi pastaj në tiganë. Mendoj që mjaftushëm i dhamë të gjitha shëmbët. Po, po, jo, mirë, mirë. Apo do dhe një shëmbu këshu 4 orë komplet, që ajo është me thjeshta, a? Pa, është me thjeshta, besoj e din që gjithatë. Me bukën si që është, puti salamin edhe... Bravo. Djathin brënda dhe kaq. Kjo, këte janë i qikë më dhe qanta më. Tani, e kalojmë në peksi madhe mirë. Galet, bukë të thërmuar, si t'ju vijuve. Bire qikë një stikadent këtu. Po, dy në zorë adërbarë. Po, dy këtë ja ty. Do më shumë. Po, ja. Shumë bukur. Na dhe dy të tjera. Vërja të dhe ato dy tjera. Birin. I largojmë mësaj. Ka që sa të fiksohë qik. Ka rëzik që të nadali qik djathi këtu se nuk e kësha prerur. I largojmë qik. Ta një heqim qik gjitha. Sepse kemi mbaruar. Ne duke ju të reguar. Jo pas ta një shpi vazhdojnë i bëni më shumë. Po sigurisht. Stikadentët vësë harroni që ti ishni shumë rëndësishme se pasaj harroni. Dhe do t'i rini shumë gati se me njëherë në nëzijën, a? Po. Ja, u fiksua, ka që ishte. Pastrojmë pak të vetë. Për t'i marrë me vete, janë më të voliqshme këto. Janë pak praktike në pakt. Po, ndërsa për në shtëpi, kur ju keni dhe diçka tjetër për të shtuar, atërë mund të vendosni këtë variantin kështu. Kam bërë një pjatë me salat. Salat, kam bërë një dy gjete salat. Po, ja ta dasil tani. Edhe një dy feta domate. I vendosim tani këtu. I largojmë. I ndyrën. Dhe ka që përfunduam dhe me recetën. Idejnë që ju dhamë në ju për të bërë një tost në shtëpi për ata që nuk e kanë një tostierën. Tostierë. Ju është prishu për momentin. Po, tani këdo t'i të servirim ne. Këtë duashti. Këtë duashti, ta kam lënë t'i ndohë, se kjo është pjata jote, unë për t'i po e së të lësë. Tre konqën. U, të të katër ta, pse? Tani që mu kujtua. Pak si bajat të të katër ta. Pse? Mi të rekëndore. Ose një kështu njashtu. Oke. Kështu? Ato mi jep mua se... Jo, ato ty do të t'jap, nuk diskutohet. Ja ku ndoj këngën. Këndoja këngën. Po prite njërë në mes, ta shojmë se si është. E, për këtë desha të tem. I largojmë këto tani. Po, ma e për litëm. Dhe presim në mes. Një të tjilë. Urdra. Ja, të avem këtu këtë pasaj hajti? Vendo, përnjim përmi. Vendo se qikë më këte jatë. Ja. Shumë. Dhe urdra. Oke. Ngopu. O, do ngopu për një shkime të. Fantastike, fantastike. Ta ka rikë këtë imbra pa unë. Ja, të kështë dhe receta e ditës sotme e dyta kjo. E para... Tani, do me ipni dhe njerë grafikën një lutëm, të shojmë edhe njerë për bërësi që kemi përdoru për këtë recetë. Për këtë tost fantastik. Pra, kemi bërë tost të skuqur me djath dhe proshut për të realizuar këtë recet.
Ju në bëjiten 4 feta buk. Ju duen gjithashtu 4 feta proshut të salameris fix, po 4 feta djath që shkrin, 2 vez beata, peksi madhe ose buk e thërmuar, kryp dhe piper i zi. Merja të paketimin e kompanis fix që është dyshe, që edhe ne përdorëm, që është edhe salami edhe proshuta brënda një paketim, e keni më praktik, e keni shumë më të thjesht, dhe realizoni të që përshikoni në ekran. Janë tostet, gjajnë petula, nuk e din gjajnë gjërat cilat mund tjenë shumë të komplikuara. Në fakt, është tost. Mjafton që të fusni proshutën ose salamin e kompanis fix dhe sigurisht do keni mundësi të shioni në maksimum një tost shumë veçantë që zonja Vjollca bëri ditën e sotme. Tani. Tani. Kemi një recetë tjetër, sa është ora një herë? E 48 kemi kohë. Atëherë, kemi një recetë tjetër. Shumë e thjeshtë. Tani mirë një tigan. Këtë? Për shembull? Apo një më të madh? Po, okay. Këtë, s'ka problem. Më nxjerr këto dy bananet. Ç'ti bëj bananeve? Ai nxjerr. Ç'tu? I nxjerr. I nxjerr? Marr një më të madh. Jo, jo, okay. Jo, jo, kam shumë mirë edhe këtë. Tani, do të hedhim çik gjalp. Gjatë kemi gjalp. Po. Kemi prapë në frigorifer. Do më shumë, okay. Mund të marrim edhe një çik. Patjetër, pse jo? Ja. Do të shkrim gjalpin. Tek gjalpi do të hedhim 2 luk sheqer kaf. Kishë një majpë që gëshërëm, të lutem. Ka disa lloj variantesh. Edhe kemi gjalpë. Për të, po. Po. Më majpë që ki. Që të majpë që gjalpë. Edhe të pak fare më duhet shumë pak. Për kaqe. Po mirë, s'ka gjë, paraq. Aty do jetë, do gatuajmë prapë nesër, pas nesër, jo, pas nesër, jo. Do të thonë, nesër të hënën. Po, jemi jo, pse ti ku mendon se hidhet këtu në gjë? Absolutisht, jo. Ja, ka që mjeftë. Jo në temperaturë shumë të lartë. E rrisim qik më vonë temperaturën, dhe tani do të marrë 2 lukë sheqer kafë. Si që jenë kafë që sigurisht e gjeni të sjellë nga kompania të Uta, më të cilësorin e mundshëm. Një duk druri tjetër desha. Po. Ja të e largojmë dhe këtë. Po. E lëmë qik sheqerin sa të karamelizohet. Alban të lutem, qëroj qik bananet. Ok. Dhe pasaj do të më shtrydush i zjodha një kas këtë portokallet e vegjër. Në fakt është për një lëg portokallet, unë mora 2 të vegjër, që të ke mundësi që të i shtrydhë. A, për të shtrydhë, ok. Zjeta ashtu për të blerë, prapë. Ok, s'ka që. E lëm qik. Sheqeri kur e lëg shu karamelizohet më thjesht. Pa e të razuarë, ja. E lëm sa që kjo shkuma të marrin qik një gjyrë më të erët. Ja, mund të atrazojmë kështu. Tani, edhe portokallin të shtrydhë portokallin, no? Pa. Të dy portokaj, portokallet, portokuajt. Shumë zirin më shumë lëngë, pra ndaj e bëjtë të procesi. Këdi? Më duhet një thikë. E të marrë një thikë. S'ka gjë, vetëm për thikat që nuk vuajmë këtu. Dhe kemi thënë. Vërtet. Ara muskat është një aromë që mund të përdorit shkëllqyshëm dhe në për ëmbëlsira. Dhe kjo është një ëmbëlsirë. Mund të prisni dhe horizontalisht. Po, për një përjim të plota. Ka mundësi dhe që të thyën ashtu. Kështu që i lëmë kështu banane. Po mirë, e kemi grafikon, ju lutëm të ashojmë pak të kësaj recete. Praktikisht janë bananet të karamelizuara këto, që për realizojmë. Po. Pra, bananet të skuqura, okej. Duhet për të realizuar këtë recet 2-4 banane, varet për sa persona të të bëni. Po. Sigurisht duhet edhe 2 lukë gjelle gjallë, 2 lukë gjelle sheqerë, 3 lukë gjelle konjak dhe lëngu i një portokalli. Tani, ne po i bëjmë 2 portokalli, sepse janë portokalli që kemi përzjedhë për sot janë të vogla. Që barazohen me një të madhë.
Shumë bukur. Tani i shuajmë me konjak. Mund t'i vini dhe flakën, qofse do ishte në gatim kështu që... Ose në qofse ishte Albani, se unë s'ka do të flakën. Jo, unë s'ka mas qakman, se... Kam hequr dorë nga... I kam bërë në derë... E përpur një qik tiganin kështu dhe i vën qik flakë. Në moment që i hedhim alkoholin... S'kemi qakman? S'kemi qakman. I kam bërë një derë vetës, derë më të madhë që ja kam bërë vetës një jetën time. Ma e për këtë? Po. Tani? Pra ndaj nuk kam qakman këtë zonja Vjollca. I hedhim lëkurën, më falë. Jo, s'ka gjë. I hedhim lëngun e portokallit. Dhe tani, lëngu portokallit në kontakt me... Shiko si u karamelizua sheqeri, shiko? U bëta mam karamel. Ja. Mund t'i hedhni dhe një qik lëng limoni, po unë nuk ja hedh. Edhe portokallit dhe limoni? I hedh pak lëng limoni në qik në fillim, po unë s'ja hedh, më pëlqen kështu. Regu. Nëse do prap lëng portokallit, jetë kështë? Po. Tani, bananët mund t'i nxjerrim në një pjatë, dhe lën atë salcën e lën që të trashet edhe një qik. Qa pjatë do? Tani ne zotë hedhim të dyja në një pjatë, se një porcion. Okej. Mjep një pjatë. Këto? Mjep dy. Një për ti, një për mua. Pa i thyër, mund si ishtë. Po, bjerë t'i fshimi qik. Po. Êshtë edhe një recet tjetër. I hedhim pak fare. Harë muskat, shumë pak. Harë muskatë ka një... është e bu dhe ka një aromë egzotike. E 54 është ora. Regjia dhe sa kam minuta në dispozicion e lutëm? Edhe 2 minuta? Po, është në shiko që i tavën të njërë. Po tavës është për tharë, të nëzjerë, tharë pa për tharë unë të nëzjerë, s'kam që bëjë. Kjo është njëra recet. Nëse ty nuk të duen më këto, unë të pojheq. Të duen më? Ma e për që ka të lëngu në portokallit, pa to s'duen. Vetëm lëngu në portokallit të duhet. Ta heq kësë të. Pak, fare. Pak. Që sa pak e hova? Me pika, se e dhja që do më mbete i karamel. Ja. Tani, gjyveshin, si kishtë kjo, gjyveç? Gjyveç. Unë do të nëzjerë? Po, nëzjerim. Dhe shofë? Ha. Do dhe pak kam përshtipe më. Ja, një sekundë, dhe shofim tani në këtë moment. Kjo është e Albanit. Po. Kjo është e Vjollcës. Po. Për të tjerë nuk ka. Ja, sigurisht në këtu përvëllohemi. Në delë. Në bi bretku. Shumë mirë. Mund të pritën dhe në të sota më të vogla. Po. Tani, ta shohim qik të këtu. Ha? E tha, e pa në ndisa që unë e kam lënë pak lëngë. Po, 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 po. Shiko, e do dhe atë lëngë. Do dhe atë lëngë, në? Po. E do dhe lëngë, po, si dhe shpejt këtu. E vendosim dhe atë lëngur, e fikim atë furën, edhe e lëmë kështu si që është. E lëngu është i nxehtë fare, se pak para se të hynim në emision. Për gishti, më ngejtë. Unë... Shumë bukur. Më ngejtë se gishti të kjo. Ma fik tani atë sobën, edhe ma lërë këtu. Pra, duhet diçka kështu të jetë e veshur me... Me pak lëngë të trash, me salc. Dhe ja të kësht. Dhe ja të kësht. Gjyveqi. Ja, prit, mos e fut. Ja, nuk e fus. Ja. Gjyveq. Pra, kemi bërë mëngjesin, kemi bërë drek. I ke njërë. Kemi bërë edhe. Që të gjaj bukur. Ajo, salc është një krevej për, e? Nuk diskutur. Mund të provosh këtu. Ja, provoj pastaj. Ja, provoj pastaj, ja, këndoj pastaj këngën. Shikonin. Të janë tre recetat që ne kemi realizuar për ju
ditën e sotme dhe gjithsesi cila prej tyre është më e mirë se tjetra. Gjyveqin e famshëm nga Elbasani me makaronat e vogla në formë Elbi, ja te Kekeni nuk ka përfunduar akoma, do edhe diku kam përshtypjen edhe 5 minutë, jo më shumë. 5 minutë e pandezur. E pandezur, vetëm në ngrohtësinë e furrës. Pastaj ato atje që ju duken si petulla ku diun janë tost në fakt, një prakticitet maksimal për të realizuar mëngjesin tuaj e për ta marrë me vete, ja te Kekeni, forma të ndryshme dhe është dhe banania e skuqur, e karamelizuar me sheqer dhe me lëngun e portokallit. Të lumshin duart. Dhe ju ju bëft mirë. Shihemi nesër për recetat e tjera. Bashkëmiropafsh. Shkojmë në publicitet në këtë momente e më pas do tjetë Eriona me fleshin informativ. Pas fleshit informativ do jemi me të ftuarit për ditën e sotme për të folur pra në studio. Pasi jemi ushqyer, pra kemi ushqyer stomakun në këtë pjesë të programit, në pjesën tjetër të programit do ushqejmë mendjen. Vetëm pas pak.